الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد والله درشم Fillimisht falëndrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na zgjati jetën dhe na mundsoi që ta përjetojmë këtë muaj të madh. Pra lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu së pari veprat tona Allahu të na pranon. Lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na mundson që të përgatitemi për muajin e bekuar që është pranë nesh. Pra vëllezër të ndershëm, Me emrin Allahut Azza wa Jall, sot do t'i thojmë disa fjalë në temën Çiltersia e zemrave, rruga më e shkurt drejt xhennetit Allahut Azza wa Jall. Pra vëllezër të ndershëm, pasi që jena në këtë muajin Shaaban, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregoi mbi rëndësinë e muajit i cili gjendet pranë muajit të Ramazan. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me hadithe të vërteta na tregon se te Allahu azza wa jall veprat e bijve të Ademit paraqiten apo ngriten te Allahu azza wa jall 3 herë. Ka në hadithet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se veprat e bijve të Ademit që vepron gjatë ditës ngriten para se me ardhë nata. Dhe veprat që i ban njeriu gjatë natës ngritën të Allahu Azza wa Jall para se të del dita. Siç ka thënë në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se melekët që i paraqesin veprat e bijve të Ademit zbresin në kohën e namazit të sabahut, që ndrojnë me bijtë e Ademit deri në kohën e namazit të ikindis. Pastaj zbret grupi tjetër dhe këto ngritën të Allahu Azza wa Jall në kohën e namazit të ikindis, dhe Allahu Azza wa Jall i pyet dhe i thot si gjetët dhe si i latë ropët e mi. Edhe pse Allahu Azza wa Jall e din, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i përgjigjen melekët dhe i thojnë, i gjetëm në namaz. Pra në kohën e sabahut kur zbritëm i gjetëm në namaz, i gjetëm në adhurim dhe ibadet. Dhe në kohën e ikindis kur ngritëm i lam në ibadet. Pastaj vazhdon grupi ditë dhe kështu me radhë. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon me një hadith të vërtetë se Allahu Azza wa Jall veprat e bijve të Ademit i paraqiten dhe ditën e han dhe ditën e it. Për këtë arsye pejgamberi Allahut e pëlqente që ditën e han dhe ditën e it të agjeron. Dhe kur u pyet pejgamberi Allahut pse po agjeron ditën e han dhe ditën e it, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga se veprat e bijve të Ademit i paraqiten Allahut Azza wa Jall ditën e han dhe ditën e it. Kam dëshirë që vepra ime kur ti paraqitet Allahut të jem agjerues, për shkak se nëse je në ibadet, je më meritor që të pranohet vepra yt. Pra vlezër të ndërshëm, nëse ne jemi ata të cilët kemi bën lëshime dhe nuk kemi qenë me xhemat të rregull në xhami,
Plaqe me lekët të dëshmojnë për ne që I kemi gjetë dhe I kemi lonë në ibadet. Gjithashtu, Allahu pasi që I dënë ropë të ati, ja ka dhonë shonësën e dytë. Pra ditën e anë dhe ditën e ejte nuk kemi agjeru. Pra nuk ka që dëshmi që kemi qenë në ibadet. Kja shonësë e fundit, si që ka thonë për nga meri sallallahu alaihi sallam, se të Allahu azza wa jall ngritën në veprat vjetorë, ngritën në veprat të gjithë veprat që ja kena bo Allahu azza wa jall në muajnë Shaban. Pra në këtë muaj, të Allahu azza wa jall paraqitën në veprat e bijve të ademit dhe përfundimisht Allahu azza wa jall ose I pranon ose I mohon. Për këtë arsye pejgamberi Allahut, kur e pyeti Usame ibn Zeidin dhe I tha ja Rasulullah po të shof që po agjeron në këtë muaj që s'kam pa duke agjeru ndo një muaj vullnetar ma shumë se këtë muaj. Pejgamberi Allahut u përgjigj dhe than, nga se veprat e mia ngriten në këtë muaj, apo veprat e birit të ademit ngriten në këtë muaj, kam dëshirë që këtë ngritët dhe vepra ime të jem agjeruës. Për këpo ashtu në tha për jamere Allah, shumica e njerëzve janë në gaflet ndaj muajt Shaban. Ma shumë I kushtojnë rëndësi muajt Rexhep dhe muajt Ramazan, pra në këtë kohë njerëzit janë të angazhuar, nuk I kushtojnë rëndësi muajt Shaban, kurse të Allahu Azza wa Jall ashtë me vlerë. Dhe Allahu Azza wa Jall special në veçanti e ka dhonë në këtë muaj Allahu Azza wa Jall një begati dhe një mashirë ndaj robëve të tij. Pra të ndëgjojmë këtë hadith që e transmeton Ibn Hibbani, Imam Bejheqi u Imam Tabarani nga Muadh ibn Jebeli radiallahu an, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu Azza wa Jall natën e 15 të muajt Shaban I shiqon ropët e ti dhe Allahu Azza wa Jall I mëshiron dhe ja fal të gjithë gabimet për pos div si që ka anë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra Allahu Azza wa Jall përfundimisht I pranon veprat e bijve të ademit në këtë muaj dhe gabimet dhe lëshimet të metat Allahu I falë. Për pos diloj njerëzve Allahu Azza wa Jall në këtë muaj, në veçanti natën e 15 të muaj Shaban, Allahu Azza wa Jall nuk I falë. A dini kush janë këta diloj që shka thonë për nga meri Allahu në hadithet të vërtet. Njani nga ato si që dim të gjithë se Allahu nuk e falë mushrikin, ai që Allahu Azza wa Jall I ka bon shirkë. Edhe pse ne kur flasmi për mushrikin apo qafirin, me njerë në shkon menja ata të cilët nuk kanë besu në Allahun, a faktikisht nëse vëzhgon gjengjën e muslimanve, e shef se shumë shirke veprohen në mesin e muslimanve me dije dhe pa dije. A nuk është e vërtet se njerës betohen diken qëtër pos Allahun, a nuk dëgjën në veshë I jotë prej Hasanit dhe Husejnit, prej Ahmedit dhe Muhammedit, të cilën betohen në fëmijët e tyre, betohen jetën e tyre, betohen dritë dhe kështu me radhë, a kjo është shirk në Allahun Azza wa Jall, derisa Abdullah Mesudi ka thonë, ma e dashur të unë është që të betohen në Allahun rrejshëm, se sa të betohen diken qëtër drejtë. Nga se mu betohen diken qëtër pas Allahut të në shirkë, Dhe si pas Abdullah Mesudit, Allahu nuk e fal as shirkun e madh, e as shirkun e vogël. Allahu Azza wa Jall nuk I fal të dilloj të shirkut, dhe kja mendimi Shek ibn Uthejminit dhe unë I takojnë që këtë mendim. Për shkak se shirku ka arti për gjithshem Kurani Kerim dhe hadithe për nga merit Allahu, se Allahu nuk e fal shirkun, për deri sa njeri nuk pëndohet. Pra shirku I madh e ban njeriu të përhershëm në xhenem, e shirku I vogël e ban njeriu të domosdoshëm që ta prekë zjarri I xhenemit nëse nuk pendohet Allahu Azza wa Jall. Pra vëllezër të ndershëm, mu betu diken që tërpos Allahu tash më keq se me mbyt njeriu.
Mo betun diken qëtër pës Allah, pasha dritën, pasha bukën, pasha fmit, pasha ketë, ash ma ketë se me bo zina, ash ma ketë se me vjedhë, dhe kështu me radhë, për shkak se si shtash se shirë ko i vogël, ash ma i të mërshëm dhe ma i eronë, se sa gjuno i madhë. Pra shirë ko i vogël ash një shkallë ma i lartë dhe ma i rëzikshëm, se sa gjuno i madhë. Pra për e meri sallallahu alai sallam, na tregon se donë Allahu azza wa jall që besimtar të hinë Ramazan të pastruar. Nga se Ramazani nuk është pastrim, po Ramazani është pranim. Pra vledo të ndërshëm, muajnë Shaban Allahu e ka bo pastrim për optë të ti për posë që, ai që Allahu t'i ban shirk. Pra ai që li e varë pat kohën, pat kohënin e kalit në makinën e vetë, në pacirën e vetë, në shtëpin e vetë i ka bo Allahu të shirkë. Ato gratë të cilat i varin gjufrat e ma vita për mësish në gjepin e fëmive, apo në kraun e tyrve Allahu t'i kanë bo shirkë. Ato që përmbajnë me vete a i malia të ndryshme për të rujt pejt këshive, apo pejsinit keq i kanë bo Allahu të shirkë. Pra nëse doni që Allahu t'i u përshien me rahmetin e ti, nëse dëshironi që Allahu azze o gjelë që shiqoje natën e 15 të muaj Shaban, dhe t'ja falë më katët, duat njeri ju të pastrohet nga shirku i madh dhe shirku i vogël, dhe na transmiton një hadith, një shoku i pejgamberit Allahu, që pejgamberi Allahu tha shirki në umetin tim është më i fshehtë se sa fërkemët e bubrecit. Bubreci kur hecë për rreth ti e e merë vesh, pra kalon ndoshta dhe vjarin të veshi jot, amo nuk e nin farkemat e bubrecit pa shirku në ometin tim, tha pe Ameri sallallahu alai sallam, ash ma i mshëft se sa farkemat e bubrecit kur kalon për anesh. Pra atë tha pe Ameri sallallahu alai sallam, atë ju tregoj për diçka nëse ju, e veproni në mëngjes dhe mbromje, Allahu azza wa jall ju mbron nga shirku i madh dhe shirku i vogël, ju pastron nga shirku i madh dhe shirku i vogël. Ebu Bekr Siddiku radiallahu an ishte prezent dhe thab, na trego o i dërguar Allah, tha i që li thot në tre herë në mëngjes dhe në mbromje, o Zoti madh, kërkojmë strehim nga ti të në mbrosh që mos të bim në shirkë me dije, dhe në i fal atë shirkë që e kena bo pa dije. Ai që e thot këtë dua tri herë, ka thonë për jamere Allahu, Allahu azza wa jalla e pastron prej shirkë të madhë dhe shirkë të vogël. Njoni nga ne thot do të banjë këtë dua, ama i malie në lanë qao. Jo, asesi. Pra do e mos duhet të i hedhë gjithë shirkët, bështetja e besimtarit është në Allahun e jo në imali. Bështetja e besimtarit është në fuqinë Allahut të zogjë, nga se as gjethët prej pëmës nuk binë pa lejën Allahut. As pikat e shiut nuk binë pa lejën Allahut, si ka mundësi dikush me të bëndë damë, korse e kjenë në mbrojqën Allahut të zogjë. Kja është një loj njërëzën, që Allahut të zogjë nuk e falë. I ditë i lojnë, a i cili është i dhërum me muslimant, natën e 15 të muaj Shaban, Allahu azza wa jall e shiqon dhe nuk e falë, dhe i thot lej këta të dy derit pajtorë. Për këtë arsye dhe ne, e zgjodhëm që të flasmi në këtë temë, çiltersia e zemrës, a rruga ma e shkurt drejt xhennetit Allah. Thot Kasim el Gjuhi rahimahullah, esenca e dinit Allahu të afriga Allahu, ibadeti ma madhështor dhe ma i dashur të Allahu është ibadeti natës. A dini përse ibadeti natës? Se njerëz janë nga fletë në këtë ko, njerëz flejnë në këtë ko, kurse ti je a i cili në kohën kur njerëzit janë në nga fletë dhe në gjumë kontakton me Allahu, në kja është ibadeti ma i dashur të Allahu. Për atë për jamere Allahu kur opit dhe i tha, ja Rasulallah, pse po agjeron muajnë Shaban ka të shumë?
tha se ndaj këti mjuji janë neglizhen shumë musliman. Nuk i kushtojnë rëndësi këtë pregaditën për Ramazan. Krejt shkojnë me pregadit dhe me këtë jedh me ndojnë se si do të kalojnë muajnë Ramazan veçanti ditët e gatëm, zhegi madhë, orë shumë, prashi preokupuëm, me shumë probleme të cilët si kur të kishte agjeru muajnë Shaban, kishte hi pregaditër në muajnë Ramazan, për këtë arsye të partë tonë ka thonë muaj Recep, a muaj mbjelljes, ndërsa muaj Shaban, ash muaj ujitjes, skeç ka të korsh në Ramazan nëse nuk e mbjell dhe nuk e ujit. Muaj Shaban, a muaj ujitjes, muaj kultivimit dhe pregaditjes, nëse dënë të korsh në muajnë Ramazan, do e mos duasht i kujtosh rëndësi të veçant muaj Shaban. Pra Allahu Azogjel këtë dhurat të modhe, pra Allahu përfundimisht veprat e bive të ademit i pranon në muajnë Shaban. Nëse je në ibadet dhe në gjendje që gjithdonë Allahu, je ma meritor që Allahu të pranon. Pra nëse ke gabime dhe gjunohe gjatë vitit, ja pra dhe disa ditë të kanë metë para te, që në otën e 15 të muaj Shaban, Allahu ishi qënë ropë të vetë. Njoni prej neve thot akotën i badet të veçanë. Kësa i notëm në kalendarat të cilët gjindën paranesh, i thoi nota e Berotit. Ledhët të ndërshëm, kjo notë s'ka dini i badet të veçanë. Gjdo i badet të cilët flitet për këtë natë, krejt janë bidat. As një hadith i vërtet nuk flet në këtë tematik, të gjithë hadithet janë të rajshëm. Me i bo që ka të reqat, me që ka të shkullu Allah, me që ka të dhe këta, këtë këto janë pa Allah. Qka duhet me bo notën e 15? Duhet vledhër para notës e 15 të pajtomi me vledhëri të. Ai që është i dhënum me musliman, Allahu Azza wa Jall notën Shaban 15 nuk e falë. Nuk ja pastron gabimet, dhashe mund tëm që mos kja pranon adhurimet e ty. Shtu ka thonë për Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dilloj të njerëzve Allahu Azza wa Jall, nuk i falë notën e 15 të muaj Shaban, njoni që Allahu ti ka bon shirk dhe i dyti a i qëli, ash i dhërum me vledhrit e ti. Për këtë arsye, Allahu Azza wa Jall në tregon për banor të gjennetit dhe thot, wa nazana ma fi sudurihim min ghil, ikhwanan ala sururim mutakabilin. A ka mundësi njëriu me in gjennetin Allahu dhe në gjoksin e ti me pasu rejten dhe dikujt jo. Allahu në tregon banor të gjennetit dhe thot, ne nga gjokset e tyre u rejten, zilin, inatin, përqarjen, ja kemi largu. Ullën në koltu këtë e tyre, vlezër të dashur një njëni qëtërën. Pa atë pe jameri Allahu thala të dhullu në lë gjennete, hatta të minu. Ska një për të hinë gjennet, deri sa të besoni. Dhe nuk keni mundësi të besoni që që duhet, deri sa të dunë. Pse njëri nuk ka mundësi edhe me besu si duhet, edhe nëse nuk dohet. Për çka këse imani plot, ash imani që të rët në vlezërim. Allahu ka thonë, inë me lë mu'minone e khua, ndërsa shejtoni të ndonë që të i përçan besimtar dhe musliman, që të i përçan gjemrat e tyre, pra të jam angëson besimin nëse ka mundësi që asgjëson. Pra të thapë jam mirë Allahu, s'keni për të inë gjennet, deri të besoni, dhe s'keni besu si që duhet deri të dunë. A që të regoj për njësem nëse veproni do të jashtonë Allahu dashnin, ta në të regoj a Rasulallah, ta jep një selam njoni me qëtë. Jep një selam mos umë rolni, jep një selam në dhe nëse ju ndonë një pëmë një gurë, ta për jamëri Allahu të jep një selam. Për këtë arsie transmitohet Ebu Dawudin sunenin e ti, me një transmitim nga Katedë. Ka qenë një shoku për nga merit Allahu të kanë qua i tërë, Ebu Daj Gham apo Ebu Dam Dam, i cili kuruqon të në mëngjes, i thonë të o Zoti Madh, nderin tim, krenarin tim, nderin tim e kam dhonë sadaka për ti,
për çdo vllaj i cili më ka cenu apo më ka ofendu. Pra jip ke këtë sadaka Allahu të zogjel, dhe Shejh Albani thot se zinxhiri këti transmitimit deri te Katade ash i vërtet. Për këtë arsim, njani prej të parve ton e pyti një shoku në Ali ibn Abi Talib dhe i tha, si kanë qenë veprat e shokëve të pejgamberit Allahu? O përgjigj ai dhe i than, ato kanë punu pak, amo janë shpërblej shumë. Tha si ka mundësi me punu pak edhe mu shpërblej shumë? Tha përse kanë arrit shpërblim të madhë me pak punë? Tha për çkak se gjoksat e tyre i kanë pas të çiltër, i kanë pas të pastër ndaj vlezërve të tyre. Pra vlezë të ndërshëm, gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se ai i cili e ka arrit ta pastron gjoksin e tij, ai i cili ka arrit ta pastron zemrën e tij, ai është njeri më i mirë në dunjan dhe njeri i përgëzuar apo banori i xhennetit. Ndëgjoni këto dy hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Transmeton Ibn Majah nga Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, që e pyetën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i than cili njeri është më i mirë. Pra shumë njerëz thosë, apo si cili nga ne thotë unë jam më i mirë se qërë. Prej nga mirë, ku e dite se je më i mirë, ndoshta mund ta kishe frizurën më të mirë se qërë. Mund të ishe bukorosh më i bukor se të qërë. Mi po zjarë i gjenemi bashkë që të bukoroshet i ka, qef më shumë se sa ato të cilës janë bukorosh. Pra si ka mundësi që njeri u të dinë, se cili është njeri më i mirë. Ja pra pejgamberi Allahut i cili nuk flet prej vetës së tij, po vet prej anës Allahut Azza wa Jall. E pyetën pejgamberin Allahut dhe i than cili njeri më i mirë është në këtë dunjë. Pejgamberi Allahut tham, njeri më i mirë në këtë dunjë është ai i cili e ka të çiltër zemrën e atij dhe ai që është besnik në fjalët e tij, ai që nuk din me gënje. Kurse sot njani merr dhe thau, edhe pse unë e kam ndryshu, tha po familja s'po besoj. Tha punoj të nditën kur shkoj në aksham lodhë në raskapitna, tha gruja më njerë më pyt dhe më thot, kanë e mashtrove sot. Nuk më pyt a u lodhë sot, apo nove diçka, po kanë e mashtrove sot. Tha nuk di si që a bajnë. Pra ledhët të ndërshëm, pejgamberi Allahut e ka dash besnikrin dhe ka thonë, falni drejt, njeri o fol drejt deri sa të shkuat e Allahu besnik, ndërsa njani gënjen, rren dhe rren deri sa të Allahu të regjistrohet emni rënca. Pra thani rënca kur e pyetën dhe i thanë, a ke fol dhe njerë drejt, mu konë që e para herë, mu konsideron të dhe mu shkron të që e kam fol drejt, kisha thonë jo. Pra me thonë si kur s'kam fol drejt, po fol i drejt. Për këtë arsije s'po di që ishtë përgjigja, për çka këse gjua e me sa mësu me fol drejt. Pra dhe në këtë përgjigja afrik që ti thot kur s'kam fol drejt, se pishkruo dhe një erë se ka fol drejt, për çka këse gjithmonë a mësu me fol shtrem. Pe amere Allah o thamë, kja është njëri maj mirë, thë një Rasulullah, a i që fol drejt dhe besnik është në fjalë e kuptuam. Po çka do me thonë këtë adilë që shka thonë mahmumul kalb? Shok të pejamerit Allahut se kanë kuptu çka do me thonë? Pejamerit Allahut ja ka komentu dhe ka thonë, et të ki unë në ki, a i cili ka frigë Allah, a i cili e ka të pastër zemrën ati, nga çdo i nati dhe gjelozi dhe urejtën dhe të qërë. Kushka në maj mirë? Ne ka zhjë matë mirë apo ata që kanë rrit, që zemrat e atyre t'i kënë të mëdhoja, që të kënë në gjokësin e tyre venë për të gjithë musliman. 1 miliard e gjimës musliman, apo afërsisht 2 miliard, ka venë në gjokësit e tyre, këto janë ata më të mirët me dëshmine për nga meri sallallahu alaihi sallam. Për ata se lefët partë tonë, kur janë përshkujt kanë thonë kanë qenë, njerëz më të mëshirëshëm ndaj besimtar, kanë qenë njerëz më të mëshirëshëm ndaj besimtarë, dhe i sa njoni prej neve thonë,
nëse ta thot dhe një fjalë të ranë vëllavi jëtë, dhe mundohu t'i gjenjë arsijë, nëse s'mun me gjenjë arsijë, thuaj, ndështë e ka dhe një arsijë, se unë s'pe di qëfar arsijë e ka. Pra dhe në këtë ras gjenjë arsijë, këto ka gjenjë ata të cilët i kanë parë gjokësat e qiltër të pastër dhe zemrët e pastra për çkak se kanë jetu për Allah. Këta e njerës më të mirë, me dëshmi dhe argument gjithashtu nga suneti pejgamberit Allahut, se një njeri ka fitu një medalje të madhe nga pejgamberi Allahut, pra është bën banori i xhennetit për shkak pastrimit të zemrës së tij. Për shkak pastrimit të zemrës së tij. Transmeton Enesi i cili thot, ishmin me xhlisin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tha pejgamberi Allahut prej kësaj dere do të hije një njeri banori i xhennetit. Tha të gjithë shikuam, u hap dera, erdhi një njeri i cili porsa kishte marrë avdes me dorën e majtë mante në ollët. Kur kush me dinë se ka bën hesap këtë njeri, pejgamberi Allahut e përgëzon me xhennet. Në këtë mexhlis ishte Abdullah ibn Amr ibn As, e shiqoi të parëndit ditën ditë, pejgamberi Allahut pasi që mbaron fjalimin, tha pe kësaj dere do të hije një njeri banori i xhennetit. Kur e shiqojnë i njëjti njeri, i cili porsa kishte marrë avdes, tratën ditë pejgamberi Allahut gjithashtu e përgazon, Abdullah ibn Amr ibn Asim mendon si ta zbuloje sekretin e këtij që fitoi një mishdhe të madhe të pejgamberit Allahut. Pra mendon Abdullah ibn Amr ibn Asim me pejgamberin Allahut ja shkronte vahjin, i shkronte hadithat e pejgamberit Allahut. Vazhdimisht ky njeri ja banxhi i cili nuk i kanë kushtuar kujdes pejgamberit Allahut e përgazon me xhennet. Abdullah ibn Amr ibn Asi mendoj dhe tham, sigurisht ki natën ka të veçanti i badec me Allahun e ty. Për këtë arsie, inshallah, unë do të zbuloj dhe do të veproj si aj, që të fitoj dhe unë një mishdet për nga merit Allahu të jem banori gjennetit si kur aj që fitoj. Shkoj të ke njeri në kësham dhe tham, kam bo ben Allahun tri ditë s'ka me inë shpi. Pra i kam dhru fjallë me babën temë, amban konak tri natë bujt e tin, për çkak se bejen time nuk du me thi. Tha bujron o vlo. Tha e falem jacien, pasi e falem jacien, tha ram me fjet. Tha ram me fjet, unë e vëzhgojsh në ati ki ku qohat natën të ban i badet. A i mur avdes dhe ram me fjet. Ko ram me fjet, prit se po qohat s'ka. Prit se po qohat, tha s'ka. Dull sabau, as një reqat gjatë notët, namaz notët, tha përpos që kur u zbulonte apo rutullonte në shtrat, e përmente Allah. Të para natë kaloi, tha se në tova diçka të veçan. Dita natë gjithashtu kaloi, po ashtu e kaluam notën e ditë dhe notën e tretë, e tretën ditë ta kur dullëm mëngjesi, tha shovëllah, une me babën tem kur një fartë të lashe se kam posë. Onë e ka marë për çka këse pej nga meri Allah, të ka përgëzu me gjennet dhe doshtë të jetojnë, qëfar vepra vepron që e mfitove këtë mishdhe të modhe, të pej nga meri të Allah për ata të pysë për Allah të më tregojsh. Tha Allah dhe që ta që e povë, tha nuk di dhe një vepër special të veçan që e bëjnë. Tha deri sa këtu më ra prej sinit tim, tha u largova dhe thash Allah, Allah, që ditëshme, me qka e fitoj ke njeri, pastaj tha më ftoj dhe më tha. Tha Allah, tha unë e kam një vepër pasim pyte për Allah, tha të tregoj. Tha unë kur bi me fletë, tha gjoksin e kam të pastër dhe zemrën, nuk e gjëllëzoj asni musliman si për faqën e tokës. Abdullah ibn Amr ibn Asi dhe vallaj për që ta, edhe kjo e vështirë. Për shkak se njeri ku të bere me fletë, thot kja fali krejtëve, thot veç njonit kur si abaj Allah. Veç që kitë njonit që kja të laoshe. Për atë transmitohet me një hadith që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë. Nëse nuk arrit që ta pastrosh zemrën tonë prej gjelozis dhe inatit, atërë pejgamberi Allahu të ka orientu me një vepër. Ka thonë agjeroj 3 ditë në gjdo muaj
Allahu i natin gjelozin të lashet e zemrës t'i glargon. Tre dit e bardhë. Pra gjero ditën e hanë dhe ditën e hejtë, apo tre dit në muaj, do të largohen dhe do të afitosh mishtën e pejgamberit Allah, që ka thonë njeri ma i mirë në tokë, është a i cili e ka zemrën të pastër, ndaj gjoj noti, gjdoj gjelozije dhe gjdo të losh. Për këtë arsye vlezër të ndërshëm, shumica e njerëzve bohen banor të zjarit, nga se Allah ka thonë, jo me lajen fa u malë, wala benon, illa men atë Allah e bi kalbin selim. Ditën e kiametit sjellin dobi as molli as e vladi. Pra gjori prej neve thot qibe e vladi dhe molli, njeri që ja për Allah, kalon pasuri për Allah, e vladin e kalon mas ati, gjdo i badet që i ban i shkon mas, këto nuk sjellin dobi nëse zemrën e ketë prisht. Pra kushtan që këto me sjell dobi, ka thonë Allah vetëm aj që del për Allahot me zemrë të shëndosh. Pra duhet do e mos që të kemi zemrën e shëndosh, e në veçanti kur ne besimtar kemi shëmbulltir më të mirë pe nga merin sallallahu alaihi sallam, i cili tha pe nga meri Allah, Allah ja ka bo haram zjarit ta gjek gjdo njeri që ash i led dhe afer njerëzë. Ka mundësi njeri të komunikon, ka mundësi të zgjidh problem me ta. Allah ja ka bo haram zjarin ati që është i let me njerëzit, pra nuk është i vërashgët me njerëzit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte njeriu i cili na shënon historia shumë raste, ne do t'i përmendi vetëm disa nga ta. Transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi nga Aisha. Aisha ulet një ditë me pejgamberin Allahu të mëdhenjë dhe i thot, ja Rasulallah, ke pas ditë më të vështirë se dita e Uhudit. Kur pejgamberi Allahu të bjen grop, pejgamberi Allahut plagoset, i derdhët gjaki pejgamberit Allahut në Hud. Pejgamberi Allahut në ditën e Hudit, gjithashtu i thehen dhe mballët. Pejgamberit Allahut je lek i luftës e hinë në trup. Me gjitha ta e pitaj, isha thot, a ke pas dhe një ditë më të vështirë në jetën tonë se ditën e Hudit. Tha po, a esh. Tha ditën e Taifit. Pejgamberi Allahut, pasi vdes e Butalibi dhe Katijën, dhe i mbyllën rrugët e Davetit pejgamberit Allah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam del në Taif me shpresë që do ta pranoj. Dhe pejgamberi Allahun e përzon, e nënçmojnë, e përgjakin, derisa pejgamberi Allah kthehet prej Taifit dhe s'din se si të hin Mekë. Jo e dini se në Mekë pejgamberi Allah nuk pat mundësi të kthehet dhe vetëm në nënstrehimin e një jo besimtarit, që pe ameri Allahut Mut'im ibn Gjubejri tha me pas qenë gjallë Mut'imin bedër, që të kejtë ropë ja kishë nashlu për hatët ati, për shkak se më ka strehu ditën më të vështirë dhe më ka hfut prapë në Mekë. Pe ameri Allahut Mut'im ibn Gjubejri nuk e harroj, pe ameri Allahut nuk e harroj edhe munafikut më të madhë, Abdullah ibn Ubej ibn Selul, pse pe ameri Allahut je lekun e ti, apo këmishën e ti e mbështjeli Abdullah ibn Ubej ibn Selulin, munafikun më të madh ditën kur vdiq. A dini vlezër përse? Për çka kishte Abdullah ibn Ubej ibn Selulin në luftën e Bedrit, kur e pejgamberi Allahut i zën në rob, në mesin e robëve ishte edhe Abasi, mixha i pejgamberit Allahut. Megjithatë Abasi ti patara këmisha dhe ishte Abasi që nuk kishte këmish. Abdullah ibn Ubej ibn Selul e heke këmishën e vetë dhe ja dhuroj gjajaj apo migjës për nga merit Allahut Abbasit, dhe për nga merit Allahut e përcelte dhe thënte, mu konë Allahut masjele një dit, që të kthejt mirën që e boni Abdullah ibn Ubej ibn Selulin ndaj migjës vetë, ndaj familjes time, edhe pse Abbasit atë dit ishte jo musliman, i edhe rasti kër vdic, ven gjalli Abdullah ibn Ubej ibn Selulit, dhe e kërkon këmishën për nga merit Allahut me gjithë kjef, ja japë këmishën dhe prezenton gjenozën ati dhe e dinin gjarin që i ka ndonë, me rëndësi Aisha e pyt dhe i thot, ja Rasulallah, a ke pos dhe një ditë më të vështirë, thot, kjo ka qenë dita më e vështirë për pejgamberin Allah, i thiri u mbillën dirë të Davetit në Mekë, i mbillën gjithashtu dhe shkënjiet nga Taifi, dhe pejgamberi Allah për deri sa është duke u këthi prej Taifit, Allah u azogjel, e shef gjengjën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam,
dhe të parën her i zbrit një melek me porosi nga anë Allahut Azza wa Jall, siç ka anë në hadith të vërtet, melekja e kodrëve e para her që i zbrit në to dhe i thot pasi që i jep selam për nga meri sallallahu alaihi sallam dhe i thot o Muhammed, one jam një melek nga melekët e Allahut, one jam melek përgjegj i kodrëve të Allahut dhe Allahu e kanë dëgju zanin tan dhe Allahu të ka shiqu. Nëse don o Muhammed që ti bashkoj të di kodrat dhe ti përmbisi të gjithë popullin e Taifit do të bëj. Ai që e kishte zemrën e pastën dhe nuk u hakmirte për vetën e ti, tha jo asesi, ndoshta don Allahu dhe prej pasarsave të tyre ndoshta del dënja që Allahun Azza wa Jall e njësën dhe adhëron. Vërtet dullëm, shumë prej atinve dullën, shumë prej shokve të pejgamberit Allahut e pranun islamin nga Taifi, prapse pejgamberi Allahut nuk akmur, për shak se pejgamberi Allahut nuk donte që ta akmirët për vetën e ti dhe kishte gjoksin e qiltër të pastër dhe adhëron të Allahun Azza wa Jall dhe nuk shiqon të hakmarje. Për këtë arsije dhe pejgamberi Allahut kër jo mundësu gjithashtu në Mekke mu këthi dhe Allahu Azza wa Jall ja mundësoj që ato që e dëbuan, që ato që e torturuan, që ato që e dhunuan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ja mundësoj Allahu Azza wa Jall që t'i zënë rob. Dhe pejgamberi Allahut pasi që i zënë rob dhe tha që ka me ndoni se unë do të bajnë dhe jush, tha vllau bujar, gjali vllaut bujar. Tha pejgamberi Allahut e lexoj fjalën Allahut si Jusufi a.s. që u sell me vllaznit e vet që hedhën bunar, të cilën e dobuan dhe e larguan për shkak gjelozis dhe inatit dhe urrejkje që e kishin në zemrët e tyre. Tha la të thribe aleikum ul jom, s'ka qërtim për juve sot, idhebu fe entomut tulaka, shkoni se ju jeni të lirë. Pejgamberi Allahut i tregoj moralin dhe edukatën e ti edhe në gjengjën e luftës. Pejgamberi Allahut gjithashtu i tregoj se nuk asha i cili e shfrin epshin e ti, inatin dhe gjelozin e ti, të cilin me i tërtoru ropë të cilet janë zonë në luft. Pejgamberi Allahut i tregoj botës kur ash i dopë që ka qenë me moral të përsosër, po pejgamberi Allahut dhe kur erë në fuqi nuk e përdori fuqin dhe me bon pa drejtësi. Po pejgamberi Allahut e tregoi moralin më të lartë. Për këtë arsye pejgamberi Allahut gjithashtu edhe në Uhud, siç transmetohet, u përgjak pejgamberi Allahut. Pejgamberi Allahut përgjaket në Uhud. A dini vëllezër pejgamberi Allahut si ja kthej? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. O Zot, fale popullin tim se ato nuk e dinë. E arsyetoi si thot Ibn Qayyimi, i fali, o lut për ta, i arsjetoj dhe i konsideroj prej ati i tha popullin tim. Populli it, ato të që të përgjakën, ato që të dëbuan, ato që të luftuan, pejgamberi Allahu tha popullim, nuk donë të pejgamberi Allahu që një pjesë të popullit ti që a bojnë letësim për amikon e ti. Për këtë arsje tha, o Zot, fale popullin tim, nga se ato vërtet nuk e din. Gjithashtu shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç ka ndalë në Kur'an i Kerim, që Allahu Azza wa Jall i lavdron shokët e pejgamberit Allahu dhe i bashkon ruhamau bainahum. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. O Zot, fale popullin tim se ato nuk e din. E arsjetoj, që thot Ibn Qayyimi, i fali, o lut për ta, i arsjetoj, dhe i konsideroj prej ati i tha popullin tim. Populli it, ato të që të përgjakën, ato që të dëbuan, ato që të luftuan, pejgamberi Allahu tha popullim, nuk donë të pejgamberi Allahu që një pjesë të popullit ti që a bojnë letësim për amikon e ti. Për këtë arsye tha, o Zot, fale popullin tim, nga se ato vërtet nuk e din. Gjithashtu shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç ka ndalë në Kur'an i Kerim, që Allahu Azza wa Jall i lavdron shokët e pejgamberit Allahu dhe i bashkon ruhama u bejnehum.
I lavdron Allahu bensarët, të cilët e pragaditën në vendin e tyre, dhe Allahu tha nuk gjetën gjelozin ndaj vëllezërve të tyre, musliman që erdhen prej Mekë, transmeton Zejd ibn Eslem, i cili thot, kam prezentuar gjenozën Ebu Dujan el Ansariut. Ebu Dujan el Ansariut po vdes, tha i shkëlqente ftyra Ebu Dujanës. U afrum dhe e pytëm dhe i tham, ja Ebu Dujan, cila është vepra, e cila shpreson, që fityrën sot të shkëlqeut edhe asbardhi. S'kena pa fityrë më të shkëlqishme se Ebu Dujan el Ansariut. Tha unë di vepra i kam pas, që shpresoj që këto vepra kanë qenë shkak, që cilën Allahu Azza wa Jall ma ka shkëlqe fityrën në momentin qastet e fundit. E para nga jun, asnjëherë s'kam morë me atë që sumë m'intereson. Asnjëherë, kur një të ntime s'kam morë me atë që s'ka të boje me mu. Kja është njona prej atinve që e boni Ebu Dujanën të i shkëlqenë fytyra ati në qastet e fundit, po ashtu transmitohet me nga Ebu Dujan el Ansario, i cili gjithashtu në thot, dhe dita nga jo zemra ka qenë gjithnja e pastër, e dashur ndaj zemrave të besimtar. Zemra ime gjithnja i ka dash musliman. Gjithashtu erë një njeri, e ofendoj Abdullah ibn Abbasin, Abdullah ibn Abbasin nuk ja kthej me ofendim, po i tha, si po më ofendon kurse unë i posedoj tri cilësi. Abdullah ibn Abbasin nuk ja kthej me të keqe, po e falim dhe e mësoj dhe tha, si po më ofendon që nëse të gjithë këshia ti kam, tri cilësi i kam. E para pe atinve, tha vallahi, te ibn Abbasin nuk ndodh dhe njëherë që ta kuptoj një ajet, vetëm se kam dëshirë kejtë musliman ta kuptojnë si që kuptoj unë. Ku gjindet kjo? Njani prej nesh nëse mëson një adith, donë me piskat me një këtë bota se onë di diçka që i kërkosh nuk di. Ndërsa Ibn Abbas i thavë Allah, kam dëshirë që gjdo ajet apo një qështje një mesele dini që e din, kam dëshirë këtë bota ta kupton si që kupton Ibn Abbas. E dita, nga jo tha e posedoj dhe këtë qëllësi, nuk ndëgjoj për një prisë, apo një djekat së të drejt me një vend, vetëm se Ibn Abbas i gëzohet gëzim të madh, edhe pse ndoshta kur një të ndime nuk më vënë rasti mu gjiku të aj. I donë të mirë. Tha nëse vënë me një vend një djekat i drejt, një udhëheq i drejt, tha gëzohet zemra Ibn Abbasit, edhe pse vëllaj i tha ndoshta kur nuk më vënë rasti mu gjiku të aj. Dhe treta nga jo se nuk beni pikëshi me një vend. Tha vetëm se Ibn Abbas i gëzohet në gëzim të madh, si kur me pasëran bëqën e ati, edhepse vëllaj në atë vend nuk e kam asni delë. Pra nuk ka ku një par interesi Ibn Abbasi, me gjitha ta gëzohet për çka këse, kjo mirësi dhe kjo mirësi ka zbrit dhe ka ardhë të vëllezret e ti musliman. Pa ata Imam Shafiu tha vëllaj kisha pos dëshirë, që njerës të gjithë dunjoja të mësoj e dinin Allah, dhe mos të përmen në fare Imam Shafiu që ka thonë diçka. Kisha pas dëshirë që njerës të gjithë të mësojnë fejnë Allah, kur s'kisha pas dëshirë që të thuat, ka thonë Imam Shafiu, ti shakon prej njerësve të rëmdëm të cilët, si që kanë jetu shok të pengameri sallallahu alaihi wasallam. Pra vdhe dhe të ndërshëm këta janë shok të pengamerit Allah, të edukuar në mexhliset e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dëgjoni këtë ngjarje që e transmeton Ibn Kathiri, që ndodhi mes Muawije ibn Abi Sufjanit dhe Abdullah ibn Zubairit. Mes Abdullah ibn Zubairit dhe Muawijes ka pas disa ngatresa që normal që mes muslimanëve ka mundësi të ndodhin ngatresë. Po ngatresa më e madhe dhe përfundimtar që ndodhi mes Abdullah ibn Zubejri dhe Muawijes, kjo është ngjarja në Medinë. Muawija ibn Abi Sufjani ishte udhëheqës në Damask në Sham. Ndërsa Abdullah ibn Zubejri jetonte në Medinë.
Ora Abdullah ibn Zubejrit ishte në meqë me orën e Muawije ibn Ebi Sufjanit. Dhe një ditë punëtor të Muawije ibn Ebi Sufjanit, ja shkelen orën Abdullah ibn Zubejrit. Dhe Abdullah ibn Zubejrit kur e po, se bereqetja ati ja shkel nga punëtor të Muawijes u idhnu. Dhe ja qoj një letër të nëzetë, në mesin e letrës e shkrujti tha o biri, i ngronëses mëlqive të njerëzë. Pra e kja kujtoj nonën e cila janë ngroni mushknit, Hamza ibn Abdul Muttalib. Tha o biri ngronëses mushkrive apo mëlqive të njerëzë, janë dali edukoj punëtor të tu, jam e smeje dhe teje qërë mua bete do të kjenë. Muawija që e përshkuj nga shokët e pejgamberit Allahu, për atën ka u dhejq 40 vjetë. 40 vjetë Muawija ibn Ebi Sufjanim nuk e ka mojt me vështërsi dhe me ashpërsi, po Muawija ibn Ebi Sufjanim ka qenë njeri ma i meqër dhe ma i butë. Muawija e mund letrën e ledzoj, eftoj gjallin e vetë Jezidin dhe tha, që ka po duke si që a këthejmë. Tha unë e shofë që ta pregatit që një ushtri, i pari ushtarën me dine dhe i fundit, në Sham, dhe kishë mundësi Muawije ta banë, dhe që a këput shkokën Abdullah ibn Zubejrit, që a bish këtu që ta edukosh një herë dhe për gjithmonë, se që shflitët me khalifën e muslimanëve. E morë Muawije ibn Ebi Sufjani, o posqesh dhe e shkujti një letën, ja dërgoj Abdullah ibn Zubejrit, dhe i tha, min Muawije ibn Ebi Sufjan, nga Muawije i biri Ebi Sufjanit, deri të Abdullah ibn Zubejri, shoku dhe dashamiri pejgamberit Allahut, gjali e smas që ndimoj në kohën e hijretit Rasulullah. Tha selamu alejke e më ba. Tha pa që Allahut që uvë mi ti, pas ta i dhe i tha, tha wallahi, la u kenet i dunja bejni wa bejnek, tha wallahi dunjoja mu paskon mu grin për dunjoj, krejt dunjoja me smeje dhe teje, ta kisha dhon krejt, tha dhe ora ime mu paskon e modhë, prejnë me dinë e derin shëmë, tha ta kisha dhon ti, tha po në dhe gjurë. Kur dë vjene, tha kjo letra ime, përsa ta rritë të ti, tha të koftë për hajrë, kopshti jemë, dhe të kofshin për hajrë kejtë punëtor të mi për ty. Tha dhe dije se xhenneti Allahu ta shijonë. Qka boni Muawije ibn Ebi Sufjani me këtë letë? Kore mor Abdullah ibn Zubejri lexoj, ja nisi me qaj deri sa e përloti letrën, dhe tha Allahu të mëshiroftja Muawije, ma kujtove moralin e pejgamberit Allahu. Nisët Abdullah ibn Zubejrin kom shëm, ja puth kokën Muawijen dhe tha, të lumë për këtë butësi që Allahu të ka dhuru, vërtet meriton të jesh shembol i korejshve fisit për nga merit Allahu, nga se me butësi i përfiton zemrët e njerëzë. Cila ka qenë zgjidhja me e mirë, a Jezidit a Muawijës. Pra Muawija ibn Ebi Sufjanin, e zgjidhi problemin, vlezër të ndërshëm me di fjallë. Tha të kënë se është qështja arës, tha të kovë të jotja, tha xhenneti Allahu ta shmaj madhë se ara eme. Tha këdhe ara eme me qene gjatë pej me dine në sham, tha ta kisha dhonë vëllagi, jo vetë marën teme, po kejtë dënjohën ta kisha dhonë, nga se Muawija ibn Ebi Sufjan i shpreson në xhennetin Allahu, ku gjërësia e të cili ta sa toka dhe qilla. E zgjidhi problemin, jo vetëm që e zgjidhi, e përfitoj zemrën e Abdullah ibn Zubejrit dhe e kuptoj dhe e vedisoj Abdullah ibn Zubejrin se nuk vlen diçka për dunjona mu grin dhe mu prish, ajo e cila në bashkon ashtë ma madhështore dhe ma e modhe, nga se të gjithë në shpresojmë në xhennetin Allahu, që Allahu ka pregaditën mala ajinu në ratë, që si një njerit se ka pa, veshi njerit se ka dëgju, dhe zemra e njerit së mund të parafiteron. Ledo të ndërshëm si kena mundësi që ne t'i pastrojmë zemrët tona, të i kemi zemrë dhe gjokësat, të cilët të pastër,
këtë dalmi për Allahut dhe Allahut të jetë i knaqër. E para nga jo, të kemi lidhë shmëri me Allahun azze o gjellë të mirë. Pra vledhe të ndërshëm, sinceriteti është më i rëndësishëm, nga se ka thonë për jamëri Allahut, tre gjona e bojnë zemrën e njerit mos të ekziston gjelozi. Njona për atinve ka thonë, dhe pra nëse bohat për Allahun azze o gjellë, dhe të jesh i knaqën me atë të cilën Allahu azzogjel e ka të këtu. Kja vepra e parë. Pra nëse ki punën për Allah mos u brengos. Nëse Allahu ta ka prenu, s'ka problem. Pra ta Hasan el Basri u ka thonë, që shpele gjelozën vlavin tanë. Nëse aj, Allahu i ka dhonë dënjo dhe përfundimin e konë zjarë. Aja vlenë me gjelozu atë që përfundimin e konë zjarë. Po nëse Allahu i ka dhonë ditë shpi dënjohës dhe përfundimin e konë xhennet, o vla, mos e gjelozo për atë dënjohën, gjelozo e që shë fitoj xhennetin. Pra si do kovë mos e gjelozo vlavin tanë, nëse ketë do mos do shumë të gjelozojsh, gjelozoje që shë fitoj a xhennetin, e unë smuj të të fitoj xhennetin. Muawija ibn Sufjan i tha, nuk kam po ves, nuk kam po veti më të drejtë se gjelozia. E mbyt atë që gjelozon para se të arrije të ajshka e gjelozon. E mbyt gjelozin, e mbyt zileqarin para se të mërin të ajshka e gjelozon. Para ta të regohet me një njarje, kanë qenë një babi ka pas dhe gjemë. Baba pasanik i ka bon drejtsin dhe i gjemëve dhe. Vdes baba dhe jalen pasurin me drejtsin. Gjisa këti, gjisa qetri. Njani prej atinve ka qenë njëri mirë, kurse ki qetri, s'ka kalu 6 muaj vetëm se i ka argju parët e babës ka me të ngallë. Kurse ki qetri vlavi vetë, ka përparu dhe ka fitu, dhe fillon ki me gjelozu, dhe thot si ka mundzi ki, pe një babë me një prejardhje, qa që pasurin ala ki përparoj dhe unë e me të prapë. Qka ti boje? Thot vallahi edhe këta ka me lonë si unë. Shkon ti njeri cili gjelozonë, ka disa njerës të cilët kanë problem me sinin e tërë. Ato s'kanë problem me sinë, po kanë problem me zemra. Për këtë arsije, kjo është një tematikë e veti, që inshallah këtë flasmi për mësishin dhe t'ju tregojnë prej cilës sinëve duhet mëruj. Një loj sinë të njerëzve të cilët me këshirë devën e urdzonë. Thojnë për para ka pas njeri që cilë, ja ka ngluan dritët e gata, kaot e ka urdzu. Pra vledhët të ndërshëm ki ka problem me zemra. Me rëndësi, shkon e gjenë një njeri dhe thot, unë e kam një vloka për paru, du të gjelozojsh. Edhe, tha ka ka shku në shamë tre këti, tha kur të këthet, që ti të shiqojsh dhe krejt devat të cofin në gordhin. Kjese dhe ajsi që ka me tun. Tha mirë në regull, tha kur dhe, tha do të vene mas një diavë. Tha mirë më tregon, tha që i para që me hinë qitet, tha dalmi dhe unë e gjelozoj, jashloj dritët e gata, edhe ata e gjëlozoj. Dullën këta të ditë për prisin a i poven me karavonin për lartë. Edhe kipi thot këtine që e ka pagu, ta gjëlozoj në vlavin e vetë, prega ditë o thot se poven. Thot ku është marë Speshovic, thot që e 10 kilometre lartë. A u thot që farësi i pase, që rohët në qatë venë. Venë se me gjëlozu vlavin e vetë, e gjëlozon këta për të pamurit larkë, 10 kilometra larkë për shefë dhe avin e vetë. Tho që farë si pas, tho unë e bëgji mirë, shofa mo ti, s'pas në pak si që rohët që dëhen, kalon vëllavi vetë me karavan, kusht i galzoj e cëllja vëllavi vetë, pra kalon karavoni vëllavi dë vetë, gjelozi që rënë si të vetë, dhe se ne dëmton atë që e ka gjëlozu, pra vledhët të ndërshëm, pra i qëri gjëlozon të qertë, gjelozia e mbytë ata para se ti mbytë të qërë. Po ashtu të regohet me një njarën, ka qenë një mbret i drejt, i cili ka dasht njërës të drejt, ka orë një plak për ditë në mëngjes, ka i të mbreti me këto fjallë, o mbret, ban drejt dhe ban mirë, se Allah i donë ban mirësit, mos u mërën me të këshit se të këshit e keqja e tire i mbytë. Ban mirë, se Allah i donë ban mirësit, mos u merë me të këshit, se e keqja atyre i mbyt. A i cili ka qenë shefi kabinetit të mbretit, ka gjelozu. Qa o bo ploki për ditë him ka panapit neve, për çka këse mbreti afron, edhe donë me ja bo
këtine një kurth që ta largohi këtë klak qafës edhe ta afrohet të mbret. Hini ditë të mbretit dhe thot, zot një mbret, qaj plaki që po të vend sabah dhe po të shetë men, tha e di se ka përhap për ti një fjalë shumë të keqë. Tha qërë të keqë? Tha ka përhap në popo dhe po thot, se mbreti e ka një të metë kërkur se di, one për ditë shkoj rime ta dhe e di, mbretit i ven era gojës keqë si kërkur se di, e unë e di për çka këse rime ta. Thot në qaj plaki që i ven të cili, ja kam hap të gjithë dirët edhe ka përhap këtë keqë, tha si dësh mu binë, tha thire dhe afroje afer vete, tha do të kuptosh. Mbreti e fton plakur, dhe ke e pregatit një ushqim me hutra fort, edhe të bo me hi, a i thot, ullu pak me mu, thot jo se kam ngron, thot vëllaj, nuk e me hi të mbreti pa ngron me mu. E han ushqim mos ja prishe qefin edhe këti, edhe normal se pasi që han hutrat, e fton mbreti afer. Kur shkon kitë mbreti e në ndorën të goja vetë, edhe fol me mbretin, mbreti thot, vëllaj për një me, ki për një me, për me ndonëtë, edhe ki e pa paska për hapë, popër, se mu për vinë ka e rakeqe. E shku një letën, mbreti kishë pas zakon, kujti shku një letën, i jep pasurit deri se e bën pasonik, se akon bujo. Ja shku një letën, deri të filonim, thot si dvene që ki njerim, mere preje, repe, lëkurën e ati ma mush me kash dhe ma bjerë. Ki plaku zdin me ledzu e merë letrën, kur del ati ki e shef, thot, qka u bome, mbret, thot, ma dhe që ketë letrën. Thot, subhanallah, sa pun mretin me bindën se ki a njeri keqë, thot, man, thot, ma jep qatë letrën. Thot, për mretin mu ma dha, thot, man, të lutem, për Allah të ma jep qatë letrën. Se me ndonë të aj që i ka dhonë dhe një letrën, ja ka dhonë zarfin dhe i ka dhonë pasoni, qkoje kitë jamore pasonin plakut. Thot, për mere letrën. Mere këtë zërë, thëtë koftë halal. Dhe kemi e vrapë shkonë të arkatorim dhe thotë bujrën, këtë qekë më ka dhonë mbretin. Edhe aje që letrën e lezonë, thotë a jo që është, thotë po po e jemi, thotë a jej sigur, thotë 1,000,000%. Thotë ajde, bere shpatën, thotë qërë shpatën, thotë me ti ka thonë me të prej, me të repë dhe me quen, lëkurën plotë me mush me kashë. Thotë Allah sa jemi, thot nuk thet letra e mbretit prap. Bojrën, e presin, e repin, e mushin me kasht, dhe ja qojnë mbretit. Mbretit thot që qiru la toha për këti plak. Kur të sabah plakit, selamu alejkum, o mbret ban mirëse, Allah i don ban mirëse, lejët keqin se e keqin e ti e mbyt. Thot ka erdhe ti. Po gjas ishe ti likura jote në kasht, të qëfar likura, qëfar kashte. Tha po kështu dhe kështu, ti që e ki për hapën, thë shruna sot, të pse e nove dorën, tha i shefi kabinetit tanë pa të dhoni ushqim, që në vike era mu, tha s'dashta me qetsu shokun bet, tha vërtet ke thonë, ban mirë se Allah i donë, ban mirë se lejet keqin se e keqe ati e mbita ta. Pra vledhe të ndërshëm për të qenë gjokësat tonë të pastër, për të pranu Allah azogjel, duhet i pastrojmë, si që kanë pastru të partë tonë derisa ta, kur fliste dikush për ta, i dhëroshin dhe një të mirë dhe thëshin, a nuk vlen që i aj që na i ka dhonë se vapët pa jalip, a nuk vlen diçka t'i dhërojmë për kësa i dënjojë, derisa Abdullaj Mesudit erë një hajnë një vedhi pasurin. Abdullaj Mesudit ngriti durë, thë, o, zëti malë, nëse ka qenë nevojtarë, ja pi bereqerë, nëse ka qenë hajnë dhe zanatë, banë gjunajnë e fundit ta ketë të unë. Gjërajnë e fundit, ta ketë me mund, se unë ja baj Allah. Ahmed ibn Ambeli, kër e rashin burg dhe e njën të dhimbjen, thot o zëtë fale muhtesimin. Pse ja imam? Tha nuk në takon neve atinve të cilët dhe i kanë dhonë se vapat, në kanë pasru prej gjënave, pas ta i tha qëfar dobije kam, tha vlavi jotë më dënu për ti. Qëfar të mire ki, një vlavi jotë me vujtë për ti. Këto janë ata të cilët, vërtetë, morën mësim dhe jetuan për Allahun Azogjel, derisa Ahmed ibn Ambeli, kishtë mos marveshe me Ishak ibn Rahojan, apo Rahawejin, me gjitha të në thëke nuk ka njeri ma djetar, që ka pasi për faqe e tokës, se Ishak ibn Rahoja, Rahawej, po muhadithët i thojnë Rahoja, për çka këse fjala wej,
është një blugim xhenem dhe ato nuk e lexojnë Rahawej, por Rahoja, për këtë arsye I thojnë Ishak ibn Rahoja. Thaja imam talebët I thëshim, po të kundërshton shumë valla. Thoj ke kështu është dunjoja, njerëzit kur kanë mundësi mu pajtu dhe me pas kejt një mendim. Pra vledhë të ndëshëm, ibn të mija gjithashtoj ibn Kajmi thot, kur se kam një të bot dua kundra dikush, edhe kundra armikuve më të mdhej u lutte për to e jo kundra tërë. Dhe thonë të qëfar të mirë, qëfa fiton muslimani, një musliman mu dhe me vujt për ta. Pra ta ibn Kajmi, thaj që e bërgosi ibn të imi në borë, aji që I cili punon të me pushtetin, ndërmjecoj që ibn të imi atë bërgoset shumë herë, erlojmi vdicë. Tha me vrap kam shku të ibn të imi atë përgëzoj dhe I thash, alhamdulillah, anite, ha, ka vdek filoni, tha nuk më mirë më priti, hiq mirë, dhe ibn të imi a u mërzit unë ngrit pi me gjlisit, shkoj drejt me vrap të shpia atine, dhe I tha fëmive të ti prej sotit bab mu më keni, qka të keni nevoj, unë e jam gjall, për I dha gajret, I dha ngushëllime, për ata të selefët partë tonë, kër kishin mos marveshje me të në kanë, thëjshin, qka të bojmë që filoni asë provu me mu, qka të bojmë, se filoni asë provu me mu, s'kam dëshirë unë të sprovohen me qertë, për ata gjithashtu transmiton nga të partë tonë, tha I cili fliste për mu, tha është I qojshna. Nëse është ma I mirë se unë, tha nuk folshna dhe një të metë, kur ja gjenshna dhe thëshna, hajzot mira ka, ku vlenë unë e me folë për ta. Nëse ishë si kur unë, thëshna, elhamdurillah, zot që më ke sprovu, na që e ke sprovu ata. Dhe u luqna që Allah ta shpëton nga e sprovu, nëse ishte ma I ullë që unë, tha su mirë shta me ta. Kështu kanë jetu, kështu jetuan dhe fituan, për këtë arsye, kur o pyetën si fituan, nuk fituan me vepra madhështore, ata fituan me zemra dhe me gjoksa, pra vledhët të ndërshëm, a nuk meritojnë ata të jenë shemboltir për ne, që se paku të fitojmë këtë dhurat, që ka premtu pejgamberi Allahu, po ka premtu Allahu se në mesin e muaj Shaban, Allahu I falë të gjithë për posat të cilën është I dhuru me musliman, pajto nga se maj mirin nga ato është ai cili fillon me selam, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, maj mirin nga ditë të ngatruar, është ai cili fillon me selam, dhe ka thonë pejgamberi Allahu, a t'ju tregoj për një vepër, ma më dështore, ma e dashur, ma me vlerë, të Allahu, se namazi natës, se sadakaja, se agjerimi ditët e nxehta, na tregoj a Rasulullah, thamin pajtu di musliman, nga se I dhimin